Nuk kam asnjë ndjenjë seksuale për ty, asnjëherë s'kam pasur. Kështu nis shfaqja e pa u hapur ende perdet. Ai, Joey Pitt, i drejtohet bashkëshortes së tij, të cilën po e braktis për një mashkull. E ti e që kërë martua më parë, këtë dhe më merë mëndja, ka një jetë që e ti harë për vetëm se... Nuk e ti, kujtoja se me përpjek edhe me vullet, do të rjetë ndryshoja vetën time, mirë por nuk mundem... Me skenografi minimaliste, të thjeshtë, hera herës të ftohtë, por mjaft do me thënë se, nis loja aktoriale. Vepra provokon me skena të forta që vinë tek publiku në mënyrë elegante, kjo fal tekstit të përkthyer nga Elir Barçi. Roy Kohn, interpretuar nga Heli Donfino, veshur me çorape me xixa e robë dishambër ngjyroz, përfaqëson njeriu arrogant, të pushtetshëm dhe homoseksual. Kalimi nga një skenë në tjetrën bëhet nga balerinët. Kjo shkakton ndërprerje e megjithatë mesazhet që vepra kërkon të përçojë shkojnë te publiku. Vepra mbart mesazhe politike, por regjizori është kujdesur të mos vërë theksin vetëm te këto. Që në fillim të shfaqjes publiku përballet me dilemat. A është gati shoqëria shqiptare të pranojë marrëdhënien mes personave të njëjtës gjini? Deri në fund të veprës, ajo që vihet re është marrëdhënia e koklavitur e disa meshkujve me njëri tjetrin. Puthje, përqafime, prekje. Kështu përshkruhet ky raport që për një pjesë të publikut u mirëprit, e për disa persona nuk u ka përcyer dot dhe largimi nga salla ishte e vetmja zgjidhje. Një mashkull që i thotë dua një mashkulli tjetër, një ëngjël në skenë, por edhe një grua e lënduar, por që e pranon më në fund se çdo njeri ka nevojë të dashurojë diçka. Genti Deçka, Luisa Gjuvani, Indri Çobani, Donald Shehu, Luli Bitri, Ina Gjonçi, Lerd Vasili dhe Evasian Lami, është kasti që është bërë një, për veprën shumë dimensionale, fituese të disa çmimeve. Drama Ëngjët e Amerikës, një nga krye veprat e dramaturgjisë bashkohore nga Toni Kushner, me regji të Arben Kumbaros, pati shfaqjen e fundit këtë të diel në skenën e Art Urbina, për të rikthyer sërish në sezonin e ri.